انا pranohet mendimin nëse kemi shumë mëkate me vetdije. Nuk ka njëri në botë që mund të ta mbyllë derën e pendimit, deri sa të linë djelin nga përëndimi, ose deri të vjen shpirti yt në gropën e frytit. Pra, s'mund të mbyllë derën. Edhe nëse Allahu Gjeleshanuhu i shkon me mëkate deri në qelë, e nuk i ke bo shak, pasaj pëndosh Allahu Gjeleshanuhu, nëse i plëcën kushtet e pendimit të pranën ata. Të pranën. Në marë lojt, mëkatët jënë dy lojt që kërshi Allahut dhe kërshi njerëzve. Kujdes kërshi njerëzve, se njerëzit ndodhë që s'ti falin. Kurse mëkatët kërshi Allahut, Allahut direkt t'i falë, pa ndërhyrën pasaj të atyre njerëzve. Kjo nuk është motiv që ju me bu mëkatët që e dëgjani këtë video. Absolut. Ta dini dhe anën tjetër, se njerëzit të cilët i din mëkatët edhe i bëjnë, kemi transmitimi që i përngjajnë, dhe më thonë zemra është e bardhë, ku ponë më kate, i bat një pikë e zezë, një pikë e zezë, një pikë deri sa të bat e tëra e zezë. Pasaj dhe me dashtë, më këty, ka shku shumë lërë njëri më kate, ka zërë më këty të zoti, përshka këse nuk e lane, kanë lidhë më katët, edhe nuk e ka zërë më u pastru qa që letë, më u pendu qa që letë, sepse është gjytë shumë thellë më kate. Prandaj, themi, kërkuis mund me të ndalë, por me gjata, ke kujdes